ora 22. Po dëgjoni lajmet e mbrëmjes në RTK Radio. Në vazhdim, titujt kryesor. Presidentja Osmani nesër e pas nesër në vizit dyditore në Tiranë. Kuvendi i Kosovës nesër seancë të jashtëzakonshme diskutohet për furnizimin me tekste shkollore. Zelenski e Macron flasin për rinovimin e marrëveshjes së grurit. Moti sot me diell, temperaturat maksimale deri në 30 gradë Celsius, nesër 24 gradë Celsius. Përshëndetje, jeni me edicionin e lajmeve të mbrëmjes. Unë jam Recep Tërshnjaku, operator në transmetim Gazmen Sejdiu e redaktori edicionit Shaib Mustafa. Presidentja e Republikës së Kosovës, Vjosa Osmani, nesër e pas nesër do të qëndrojë në një vizitë zyrtare në Republikën e Shqipërisë. Ajo do të pritet me ceremoninë shtetërore për të vazhduar më pas me takimin me presidentin Bajram Begaj. Osmani do të ketë takime edhe me kryeministrin Edi Rama dhe kryetaren e kuvendit Lindita Nikola. Hollësi sjell Shaib Mustafa. Me ftesë të presidentit të Shqipërisë Bajram Begaj, presidentja e Republikës së Kosovës Vjosa Osmani ka udhëtuar për vizitë shtetërore dyditore në Shqipëri, gjatë së cilës do të pritet me nderime të larta shtetërore. Përveç takimit tet-a-tet, të dy presidentët do të takohen edhe me delegacione. Pas takimit, të dy presidentët do të mbajnë një konferencë të përbashkët për media, ndërkaq në mbrëmje presidenti Begaj do të shtrojë darkë shtetërore për presidentin Osmani dhe delegacionin nga Kosova njofton presidentin e Kosovës. Gjatë kësaj vizite, presidenti Osmani do takohet edhe me kryeministrin Edi Rama. Pas takimit, presidenti Osmani me delegacionin e saj do të pritet në drekë zyrtare nga kryeministri Rama. Presidenti Osmani po ashtu do të pritet në takim edhe nga kryetarja e kuvendit të Shqipërisë Lindita Nikola. Sipas njoftimit nga presidenca, në agjendën e presidentes Osmani është edhe një aktivitet i përbashkët i të dy presidentëve me rastin e ditës Nën Terezës në ekspozitën e arkivave në presidencën e Shqipërisë. Po ashtu, në Tiranë presidentja do të ketë edhe një takim me grupin e grave deputete, vizitë te Muzeu i Gjetheve dhe aktiviteteve të tjera. Në kuadër të kësaj vizite shtetërore, Osmani në një ceremoni do t'ia dorëzojë dekretin e nënshtetësisë së Kosovës shkrimtarit me famë botërore Ismail Kadare. Zëdhënësi i Bashkimit Evropian Peter Stano ka thënë se është e rëndësishme që të mbahen sa më shpejt zgjedhjet lokale dhe gjithëpërfshirëse në katër komunat veriore ku serbët e Kosovës marrin pjesë pa parakushte. Ai ka thënë se Bashkimi Evropian e ka bërë të qartë se zgjedhjet e prillit të 2023 s'kishin ofruar zgjidhje politike afatgjate për shkak të daljes tepër të vogël. Me ftesë të opozitës, Kuvendi i Kosovës nesër nga ora 12 do të mbajë seancë të jashtëzakonshme. Deputetja e PDK-s, Eliza Hoxha, ka bërë të ditur se deputetet e opozitës kanë thirrur këtë seancë për të diskutuar për furnizimin me tekste shkollore të nxënësve për këtë vit të ri shkollor. Të premten nisi vit i ri shkollor, por në 18 shkolla nuk ka filluar procesi mësimor, pasi janë duke u kryer renovime. Ministria e Arsimit ka thënë se në shumicën prej tyre rinovimet do të kryhen nesër. Sa u përket librave, mashti njoftoi se deri më tani për subvencionim kanë pranuar afro 134.000 aplikime, teksa aplikimi do të jetë i hapur deri në fund të këtij muaji. Ministria e Arsimit Arberien Agafsi në një shkrim në Facebook është deklaruar rreth problemit me pajisje me tekste shkollore për ata që nisin për herë të parë shkollimin, pra ata afro 6 vjeçar që tani për tani sistemi nuk u pranon aplikimin për rimbursim mjetësh. Sa i përket të rasteve kur nxënësit janë 5 vjeç, pagesa do të bëhet pas verifikimit të rasteve, është shprehur ajo në një reagim të saj në Facebook. Madje, siç specifikon ministria, për këtë arsye mundësia aplikimit për subvencionim mbetet e hapur deri në fund të muajit shtator. Të gjitha materialet e intervistat ekskluzive tani gjeni në kanalin zyrtar në YouTube RTK Radio. Alianca Kosovare e Bizneseve, duke u bazuar në një studim hulumtues, ka deklaruar se 17.000 të rinje presin rreth 5 vjet për punësim. Në AKB thonë se ky fakt përbën rrezik që vendi të mbetet pa fuqi punëtore.
Alianca Kosovare e Bizneseve ka bërë një studim hulumtues. Ky hulumtim bazohet në 10 vitet e fundit të tregut të punës. Nga ky hulumtim, Alianca Kosovare e Bizneseve ka deklaruar se 17.000 të rinje presin rreth 5 vjet për punësim. Në AKB tregojnë edhe sa persona punsohen brenda vitit dhe sa të tjerë shtohen në tregun e punës. Mesatarisht punsohen rreth 8.000 të pa punë, kurse në tregun e punës shtohen rreth 25.000 persona të aftë për punë. Nga studimi del se një i ri duhet të presë rreth 5 vite për të punësuar në Kosovë për një pagë mesatare rreth 300 euro në muaj, si fillestar e pas një deri në 2 vite deri në 400 euro, thuhet në raportin e AKB-s. Bazuar në studimin e bërë në Aleancën Kosovare të Bizneseve, theksojnë se ky fakt përbën rrezik që në të ardhmen vendit të mbetet pa fuqi punëtore, ndërsa në komentin e tyre pas hulumtimit në AKB thonë se vendi ynë edhe ashtu mbetet vendi me pagën më të ulët në Ballkan. Kosova vazhdon të jetë vendi me pagën më të ulët në Ballkan dhe me natalitetin më të lartë në Bashkimin Evropian. Me këtë trend aktual, Kosova rrezikon të mbetet pa të rinjë dhe pa fuqi punëtore, thuhet tutje në raportin e Aleancës Kosovare të Bizneseve. Grupi i asambleistëve të vetëvendosjes në Kuvendin Komunal të Prishtinës ka njoftuar se nuk do të marrin pjesë në seancën e radhës të Kuvendit Komunal të ftuar për nesër. Ata kontestojnë zgjedhjen e kryesuesit të ri. Me Ireme Tajrukaj. Grupi i asambleistëve të vetëvendosjes në Kuvendin Komunal të Prishtinës nuk do të marrë pjesë në seancën e radhës të Kuvendit Komunal të ftuar për nesër. Në njoftim thuhet se është e kontestueshme zgjedhja e kryesuesit të ri dhe rrjedhimisht e kontestojnë edhe ftesën për këtë seancë që vjen nga një autoritet për legitimitetin e të cilit do të vendosin organet e drejtësisë. Duke ditur faktin se tashmë në gjykatën themelore në Prishtinë është iniciuar një konflikt administrativ në mes të Ministrisë Administrimit të Pushtetit Lokal dhe Komunës së Prishtinës, ndër të tjera edhe për çështjen e kryesuesit, vlerësojmë se thirrja dhe organizimi kësaj mbledhje në këtë kohë është i panevojshëm dhe tendencioz. Në një situatë të tillë me paqartësi juridike, të gjitha vendimet eventuale që merren në këto seanca të parregullta do të jenë objekt i trajtimit të sërishëm nga Kuvendi Komunal. Ndërkohë, të gjitha pasojat juridike që prodhojnë vendimet të tilla do të jenë bazë e mjaftueshme për ndekje kallëzime penale, thuhet veçjerash në njoftim. Ata kanë kërkuar nga partitë në pushtet që të përmbahen nga çfarëdo vendimi e veprimi në këtë fazë dhe gjithashtu kanë kërkuar nga gjykata themelore në Prishtinë që ta trajtojë këtë çështje me prioritet. Kthimi i ligjshmërisë në komunën e Prishtinës është emergjencë dhe domosdoshmëri, thuhet në fund të njoftimit. Sonte në Rahovec përmbyllet festivali i vjeljes së Rushit Hard Fest, i cili nisi të premten. Gjatë dy ditëve u shënuan aktivitete të ndryshme me moton Prek në Rush Shion Ven, ndërsa mbrëmjeve performuan artistë ndryshëm, siç do të performojnë edhe sonte në mbylljet e festivalit. Vreshtarët kanë thënë se vjelja e Rushit si vjet mund të përfundoj më herët për shkak të se vreshtrat kanë pësuar dëm nga reshjet. Një person ka mbetur i vdekur si pasojë të shtënave me armë zjarri në Prizren. Zëdhënësi i policisë për rajonin e Prizrenit, Shaqir Bytyçi, ka konfirmuar për RTK Live se rasti ka ndodhur pak para orës 19:00 në lagjen Arbana. Ai ka thënë se një person dyshohet se ka qelluar nga automjeti i tij në drejtim të viktimës BM 48 vjeçar, i cili nuk ka mundur të mbijetojë plagëve. Ai tutje ka bërë të ditur se i dyshuari është identifikuar dhe është në kërkim të policisë. Lajme nga Bota. Presidenti i Ukrainas Volodymyr Zelensky diskutoi funksionimin e korridorit të Grurit me homologun e tij francez Emmanuel Macron gjatë një telefonate të dielën, bën të ditur ai përmes një postimi në rrjetin social Twitter. Rinovimi i marrëveshjes së Grurit ka të ngjarë të shfaqet kur presidenti rus Vladimir Putin të takohet të hënën me presidentin turk Recep Tayyip Erdogan. Parashikimi i motit. Sot mbi vendin ton bajti mot me diell, temperatura maksimale e ditës ka arritur në 30 gradë Celsius. Meteorologët për nesër parashikojnë të mbajnë mot më i freskët, vende me shi, temperatura më e lartë 24 gradë Celsius. Dëgjues të nderuar, këto ishin të gjitha informacionet e përgatitura për këtë edicion lajmësh. Ju faleminderit për vëmendje. Mirëmbrëmje.